Lutët alejante e instrumentalizimi asë shqiptare dhe asë serbe në funksion të interesave të... Me lexu një liber është një pasuri e madhe. Kur ne nuk e kemi këtë mundësi, atëherë audiolibrat për neve janë shumë të vlefshme edhe atëherë e ndim veten pak sa më të barabartë me të tjerët. Organizata jo qeveritare Omkulti në vitin 2022 ka zhvilluar një projekt financuar nga Biblioteka Kombëtare ku ne kemi pas për synim që të bëjmë një holumtim edhe një dokumentar rreth gjendjes së bibliotekave për të verbrit apo eventualisht këndeve të veçanta për të verbrit në Kosovë. Nga ai holumtim ne kemi parë që në të gjithë Kosovën në asnjë bibliotekë komunale nuk ka asnjë kënd për të verbrit. I vetëmi vend ku të verbrit kanë mundësi të kenë qasjen në literaturë është shkolla e posaçme për të verbrit e cila gjendet në Pej, dhe ajo është kryesisht dhe vetëm për moshat e reja deri në shkollën e mesme. Për institucionave qendrore, në bazë të këtij hulumtimi ne kemi parë që Biblioteka Kombëtare e Kosovës e ka një kënd për të verbrit, por i cili faktikisht është shumë i varfër me literaturë. Ky komunitet nuk ka literaturë të mjaftueshme, po qoftë edhe thuaja se as pak literaturë nuk ka në alfabetin e Brajlit, alfabet për të verbër. Biblioteka për të verbër ka gjithsejt 25 tituj, nëse zgaboj munden me qenë 2-3 ma shumë, por asnjëherë numër i vëllit shumë për të verber jo, me që të verber ka dikun 1500 dhe rinë 2000 janë total të verber të cilët kanë nevoj për leximin e literaturës në alfabetin e Brajlit, ndërsa për audio thuja se jemi barabart me zero. Kur kemi parë ne gjendjen aktuale me cilën përmballen të verbrit dhe në procesin e dokumentarit pastaj ku kemi marrë edhe intervistat shumë të edhe me komunitetin e të verbrëve. E kemi kuptuar që nevoja e tyre shumë e madhe është që ne të bëjmë diçka, që të sjellim diçka lehtësisht të qasshme dhe shumë të nevojshme për ta, e cili ka qenë mandej ka ardhë këtë projekti për 100 librat audio që të adhurojmë. Paraprakisht ne kemi bërë memorandume bashkëpunimi me Bibliotekën Kombëtare, me Bibliotekën e të verbrëve edhe me Komitetin e Grave të Verbra të Kosovës, që të gjitha këto libra audio që ne do t'i realizojmë, pra do t'u adorëzojmë atyre që ato pastaj do a japin qasjen e lirë të shpejt të gjithë antarëve të vetë që i kanë të Komitetit të Verbrëve. Dhe me shikim të dëmtuar, sigurisht. Në studio tona bëhet incizimi me zë nga narratorët tonë profesionistë, aktorë dhe gazetarë, leximi fjalë për fjalë së cilës libër. Titujt, një pjesë të tyre janë përzgjedhur nga vetë të verbrit, të cilët nëpërmjet këtyre organizatave kanë ardhur deri tek ne. Një pjesë kemi përzgjedhur në bashkëpunim me udhëheqësit e këtyre organizatave dhe një pjesë tjetër sigurisht ka ardhur nga përvoja jone më hershme në botimet e librave. Ka tituj të fushave të ndryshme, ndoshta mizotron pjesa e letërsisë, ku ka autor shumë të njohur eminent nga gjithë bota, por edhe vendor. Pastaj kemi filozofin, kemi sociologjin, kemi pak juridik, edhe shkencat të tjera sociali kryesisht. Tek personat e verbër, qoftë edhe para lufte me literaturë kemi qenë shumë largë. Mirë po, edhe tani që është obligim i Ministrisë të Arsimit, nuk pi kushtojnë ndonjë kujdes duhur, personat e verbër, pa dallim gjinie, nuk kanë literaturë qoftë edhe për fakultetet të ndryshme, e lere mo për diçka tjetër. Në moment kur një i verbër e mbaron shkollën e mesme, e ka jashtëzakonisht shumë të vështirë që çfarë do ëndrë ti për studime që ta realizoj. Kemi pas raste të ndryshme ku ata janë detyruar të ndërprejnë shkollimin në mungesë të literaturës. Një studente e ka mbaruar gjithë fakultetin juridik duke realizuar secilin libër në anën e saj.
thotë këto raste nuk duhet të vazhdojnë kështu. Duhet të afrojmë atyre literaturën e nevojshme. Mendoj që ky projekt është gjithsesi shumë i vogël për nevojat dhe kërkesat e tyre. Për ta kufizohen 100 tituj është shumë e vogël. Sipas mundësive do të incizohen deri në 1000 libra. Incizimi i këtyre librave ka një peshë shumë të madhe për neve, për komunitetin e të verbërve. Ka nevojë njeriu me pasurove të veten me lexu diçka edhe ndin veten pak sa më të barabart me të tjerët. Ndërsa kur për të tjerët bëhet më shumë për këtë kategori, jo, atëherë gjithnjë e ndin veten se të anashkalum, si të diskriminum edhe të lanun pas dore. Ne se shoqëri duhet ta mendojmë që kufizimi për pasur qasje në literaturë dhe në edukim është i pa drejtë dhe i pa leqshëm. Që ne duhet mundohemi që këti komunitetit t'ja japim këtë të drejtë, cila faktikisht i mungon.